Profesori amerikan Daniel Server, duke folur për zgjedhjen e mundshme të Donald Trump në krye të SBA-s, tha se parashikon ditë të vështira për rajonin. Sipas tij, Trump mund të rikthehet në pushtet dhe se pranë mund të ketë Richard Grenell, të cilin ai e quajti serbofil. Analisti dhe njohësi i mirë i rajonit u theksoi gjithashtu se Trump do rikthej në luftën në rajonin e Ballkanit dhe se kthimi i tij në shtëpinë e bardh do të thotë se do të favorizojë ndarjen e Kosovës. Mbështetja e Trump te serbofili Richard Grenell për këshilla mbi Ballkanin dhe investimi i dhëndrit të tij në Beograd do të garantojnë mbështetje për ambicjet e Serbisë. Kjo do të përshpejtonte sfidat për kufit e Serbisë, si dhe për Bosnjën dhe ndoshta për Malin e Zi dhe Maqedoninë. Sfida të tilla do të ndezin dhunën, spastrimin etnik dhe përfundimisht luftën. Ballkani që tani është duke zier do të vlojë nga destabiliteti, madje edhe mund të shkaktojë luftë rajonale nëse Trump merr një shans tjetër për të ndjekur ndarjen etnike, ka shkruar Server. Profesori u shpreh gjithashtu se Kosova po kërkon që Beogradi të tërheqë letrën që mohon marrëveshjen e fundit të arritur vitin e kaluar, dhe gjithashtu dhe në nshkrimin e saj. Server përmendi edhe kushtin e tretë të kryeministrit Albin Kurti për dorëzimin e Milena Radojçiçit. Sipas tij, kjo qasje e kryeministrit zemëron Bashkimin Evropian dhe Amerikën. Sipas Server, një qasje e tillë po prodhon kundër efekt, dhe se Kosova në dialog është për të përmirësuar raportet e saj me Amerikën dhe Europën. Profesori amerikan deklaroi se leadershipi amerikan për rajonin është vendimtar dhe se shumica udhëheqësve që ka takuar e pranojnë se zgjedhjet e nëntorit do të jenë vendimtare për Ballkanin. Kthimi i Trump sipas tij do të favorizojë ndarjen e Kosovës. Nga dëshmëria e tij për të dorëzuar Rusisë një pjesë të Ukrainës do të rihap çështjen e ndarjes në Ballkan, ka potencuar Daniel Server.